Mirë, nga eksplorimi i shpellave shqiptare, që duhet thënë që është një fush e cila nuk është prekur, e tamam i qëndron të eksplorojmë të panjohurin, do shkojmë te një nga zonat që po themi 5 vitet e fundit njihet shumë. Lumi Shalës, Liçeni Komanit, por edhe Puka, duhet thënë që së fundi kanë pasur një lloj promovimi në media dhe ka pasur një boom turistësh. Tani këto pikërisht janë pamjet për cilat kishim pak më përpara, këto janë pamjet të cilat vijnë nga këto tre vende. E kanë konsideruar të paktën Liçenin e Komanit që ka që ofron një pamje dhe një klim skandinave. Liçeni Komanit është një lloj strehe e cila të dhuron një paqe të brendshme dhe duhet thënë që turistët e huaj së fundmi, sidomos ata që vijnë edhe nga vende nordike që e pëlqejnë pak edhe ngjitje në male dhe pak aventurën, kanë vendosur që këto vitet e fundit ta vizitojnë duke dhënë edhe review, duke dhënë edhe nota shumë të mira sa i përket bukurive të natyrës. Unë nuk po ndalem më tej se kam një eksplorues i cili e bën këtë Lumin e Shalës, Komanin dhe Pukën çdo ditë, Emanuel Pietri, guide turistike është bashkë me mua. Emanuel, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, edhe ishte kënaqësi të merrja pjesë. U lodhe një herë se ke ardhur nga andej. Po tash normalisht. Më ka një rrym. Është pak larg, ë? Sa orë është nga Tirana? Nga Tirana 2 orë gjysmë, 3 maksimumi, po ky trafiku këtu afër Tiranës na prish shumë punë. Ky trafiku i Tiranës si shtove nga dyorti. Po po. Mirë. Të të pyes pak tani një pyetje që un e kam. Liçeni Komanit, i kujt është? Është Liçeni Komanit. Është Shkodrës, është i Vaudejës, është i Pukës. Kujt i bie për pjesë? Shefe, Liçenin e Komanit e kena dëmë, zotit, adim, 2 pjesë, 3 pjesë, 4 pjesë. Një pjesë ndonë e merë Puka, një pjesë Vaudesi, një pjesë Shkodra, një pjesë Tropoja, dhe dhe me thanë ka. A, se pra të katra këto e kanë një dorë të Liçeni Komanit. Kshukur janë gjërat e mira, se cili do për vete? Po normalisht, për shambull, për në Koman, dirë në Firës, e krajnë e djath, kanë gjitë është si, për e merë krejt Puka, dirë në Firës. Atëherë krajin tjetër normalisht e merr Tërpoja, pjesën tjetër deri në darjen se është për me dalë të Lumi Shalës e merr Vaudesi, pjesën tjetër të Lumi Shalës bashkia e Këllam, Shkodrën, Malësia Madhe, po. Po. Që unë daka, në regull, i qenin e Komanit e morën, vesh, po Lumi Shalës? Po pra, Lumin e Shalës... Apo e mirë pjesa e Vaudesi, Malësia Madhe, Vaudesi, kjo. Mirë të të pyes, sa kureshtje kanë edhe sa interes kanë turistët të huaj për t'i vizituar gjitha këto? E me thonë drejten, si shdihet është, Liçeni Komanit ka një interes shumë të madhë për gjëllë e turistit. Liçeni Komanit e Lumin e Shalës, dita ma thjeshta, gjatë sezonit verorë, ka një numër shumë të madhë turistash. Sa mund këtë një ditë për afërsisht? Këto sezon, le fjase për këto sezon, sa turistë të huaj? Dirë në muajnë qëshorë, dhe me thanë ka data një, dirë në fund muajnë qëshorë, nuk ka pas asë ditë për shemëllë që mund tjetë nëllë, nënë 500 vetë, 1000 vetë. 500, 1000 vetë, a vetëm brenda një dite? Po. Gjatë qëshorit? Po. Po tani? Vërsa të është pak pëngesa, pak ditë ma për para. Se, qëfar problemi kishte? Por, si ka bo bujt ma për pjesën e... Undaluan anijet edhe varkat. Po, por të shka vazhdu... Varkat, se anijet, se s'ka anije, varkat po. Ka vazhdu prep, por pjesa e kurik edhe gusht, dhe me thanë aty në dita ma thjesht mund kjerë 2000 vetë, 3000 vetë. 2000 veta? Po, pavarësirë se vështërsin më të madhë në kanë turistat, pjesën e rrugës, rruga Komanit që është. Ta në gropa aprishëm, se për tjeshtë ajo rrugë. Po kush do investoj tani të kjo rruga, sepse bashkit dhe kanë gjitha? Normalisht Vaudesi. Pra për ti investuar është Vaudesi që duhet të rrugulloj rrugën. I bëjmë thirje dhe Vaudesi, se 2000 turist në dit, hajgjime janë, levizin ekonomin. Thirje Vaudesi për rrugën dhe në Komani dhe thirje bashkis Pukës për rrugën me bashku me Liçenin nga Puka. Edhe bashkis Pukë ja bëjmë këtë thirje, ndërko për ti për shtatur dhe mundësit edhe infrastruktuar për ta vizituar.